Emisionin Drive Zone këtë shtun e fillojmë nga Tirana. Ju sjellim pamjet dhe gjithë aktivitetet që u mbajtën në kuadër të Automotive Fair Albania 2022. Një ngjarje fantastike që bëri bashkë shumë të pasionuar pas veturave. Pra nuk mendoj se ka një koncept ne dhe kosovarët, mendoj që ne jemi bashkë, kjo është e gjithëve ne. Aty u paraqetën vetura nga më të ndryshmet, u zhvilluan gara dhe performanta të veçanta, për të cilat mund mësoni më tepër të shtunën. Në rubrikën Automania ju prezantojmë Jeep Wrangler 6x6 i modifikuar nga One Motor Albania. Për këto dhe shumë materiale të tjera, na ndeqni të shtunën në Klan Kosova prej orës 17:00.